Pashoshi këtu është i babës, që 26 një lene, baba mbi emrin Ashkali, se tjerë dokumenta allin bashkë më në mi gjithë, po Ky është i vitit 1920 Gjashtën, i lindën është baba. Vitit 1926. Qelin të gjë për qatët. Babën e kom pas Ashkali dhe janë vetë mbi emrin Ashkali. E tash i përshëndeti të Velerien, që e ka me në vizitu, kombi Ashkali është gjysheret, s'kam me ditë tone, baba jam, ka 26 një lindën, 26 në viti u konë i lindën, e tash edhe unë e pja teshit, e të ngëndej, mbi emrin Ashkali e kemi, edhe të partë e mi, s'kam me ditë babë me se kom pas Ashkali, edhe babdyshi jam, ka ndëru për parë në katunin, fshatin Robovc, e ata janë thirë Ashkali, pja teshit, e të ngëndej, mbi emrin Ashkali ka regjistru qysh mati. As që mi konë shqiptar, as që mi konë rum, as që mi konë shko, as katolik. Më ju kallëzoj që to, na jemi ka që s'fjen tonë e kemi pasën. Me s'habiten të rritë që me thonën vëdha, jo këtu jo kone, po na që s'fje e kemi pas gjithë. Musliman, hashkali jemi konën. Qështu. Edhe dy muj i mushi 75 vjetë. Kur jëm konë 15 vjetë, 1947 i kum pas 15 vjetë. Që me një për Ashkali, unë e kum një, që atëherë pleshtë tonë e kemi pas një farë fjallë nusa, po mërë vesh. E kemi pas edhe u rokët pleshtë nër me veti aty, pikojt e kemi në tardhen aty. Edhe u rokët nër me veti, qysh të këtë kajt kemi ardhë në spodijet e qysh po bëhete. Pritin i miqë i babës tem i ka pas 85 vjetë. Tha ka thonë baba jem, tha që jemi tartë pi hashkit. Pi hashkit, tha na jemi hashkali, pi qatjerit. Jemi hashkali, u konën 1947. Që ata i kom pas 15 vjetë, edhe e kom mojtë men mirë, unë aton se çka ka thonë. Unë thjesht katunor që po thëmë, babë, babgjysh, e kemi një vetën si Ashkali. E mu më vjen mirë shumë që është përhapën kjo edhe e njoftën, duhet mu njoft njeri se çdo njeri nuk e ka ditë. Na për një me shqipen e formi edhe dajmi mi konë me popullin shqiptar. Kemi varrimin, e kemi xhaminë, e kemi gjuhën, shkollimin e krejt, po prejardhja jone jemi prej Hashkit thojnë, po qumi Ashkali. Axha Ramadan, që sa vite ju keni ndëgjuar për këtë fjalë Ashkali, a ju kujtohet edhe të parëve tuaj, babgjyshve tanë, babës tanë, a e kanë ftu edhe ata? Ashkali, Une so muj me thonë para 100 vite që kë emën o përmen. Se unë 67 vjetë i kom, motra mi ka 75, e prindë të mija që i 40 e kusur vjetë, baba më ka ernu e babgjyshi shka të di une, veç 100 e kusur vjetë, ky emën o përmen.